zunve antek rektorati para se zyrtarët e këtij institucioni të vinë në punë. Në këtë mënyrë, këta student që thonë se përfaqësojnë 4 organizata studentore, po e shprehin pakënaqësinë e tyre ndaj menaxhimit të Universitetit të Prishtinës. Bordi nuk po mirret, nuk po i shqyrton kërkesat dhe detyrat e tyre. Kemi ngrit kërkesë edhe shqyrtim për nepotizëm, për seksizëm, për literaturë. Për këtë shkak, ata të martën kërkuan edhe shkarkimin e bordit të universitetit. Studentët po zotohen se nuk do të lejojnë që ky institucion arsimor të bëhet një telekom i dytë. Nuk dëshirojmë që Universiteti i Prishtinës bëhet me nepotizëm, sikur telekomi familjar dhe partijak. Për gati 2 orë sa qëndruan para objektit të rektoratit, studentët ndaluan stafin të futet mbrenda, përfshirë këtu edhe drejtuesit e këtij institucioni. Por prorektori Faton Berisha po mendon se kjo nuk është forma e duhur në të cilën këta student duhet i shprehin kërkesat e tyre. Organizata studentore kanë përfaqësuar këtyre madje në Senat të Universitetit të Prishtinës, që është një organ i lart akademik, dhe aty është vendi për të bërë kërkesat. E kryesuesja e bordit të UP-s, Laura Kryeziu, përmes telefonit ka thënë se çdo tentim për politizim apo tendencë të shtrembërimit të qendrimit të KD-s karshi çështjeve studentore është i papranueshëm dhe nuk përkon me realitetin.